Sa kohë, thot, mundëm më u falë me telefon, se mas pesgjati shumë e po hynë gjynah. Me telefon mundesh më falë për të këqyrë namazin në telefon, deri kur të mësohesh. Dikush mësohet ma shpejt, dikush ma kadal. E rëndësishme ti dy sene me i pas gjatë kohës kur falesh me telefon, me pas me plot sinqeritet, edhe me pas gajle me mësu. Arsye se ka njerëz të cilët kanë mundësi me u falë pa telefon, po priton me ngarku trunin, edhe i gra. Drejt, thot tu e pas telefon, qa më lodhë mi majtë men. Pra, më koni sinqert, edhe mu angazhu. Çdo ditë kur ta kryen namazin, e merr mundohesh me mësu qatë sure ka daldalës të këqyrë në fletë ose në libër ose në telefon. Pa përderisa është sinqeriteti, edhe gajle e ki me mësu, edhe nëse të zgjatë me vite, nuk ka problem me lejet Allahut.